30 vjeqare Liridona Adema i evrar më 29 nëntor në periferitë Prishtinës do të prejet aty ku edhe u lindë në fshatin Racaj në Gjakov. Prokurori i qështje smiratoj kërkesen e familjarve dhe 30 vjeqare për zhvarosjen e trupit saj nga vareza e fshatit Cermian të Gjakovës, aty ku ishte varosur fillimisht me qëlim rivarosjen pran të afrëmve të saj në vendlindje. Në ceremonin e rivarimit organizuar në orën 14 të kësaj të hëne, morën pjesë jo vetëm të afrëm dhe banor të zonës, por edhe qytetar dhe aktivist shumë të nga mbarë Kosova të cilët shfridzuan rastin për të kërkuar drejtësi Liridonën. Pjesë e kësaj ceremonie mortore u bënë edhe shumë politikanë dhe qeveritarë, përfshirë këtu edhe ministrat Gjelal Zveçla, Donika Gërvala dhe Albulena Agiu. Ndërko, mediat në Kosovë kanë hedhur dritë në bitë tira detaj që plotsojnë dinamikën e njëjarës që i mori jetën 30 vjeqares. Si pas medjave, ndërsa na murseli me bashkëshorten dhe dy dyfumijet darkonin në një lokal në Graçanic, në kamerat e siguris në ambjendet e jashtme të lokalit, shfaqet Granit Plava i cili ka studiuar situatën para krimit. Pak para se na Murseli me familjen të mbaronin darkën, Granit Plava dhe Kreshnik Kokalla dyshohet se kanë lëvizur nga lokali drejt vendit ku ishte planifikuar edhe vrasja e Lirit Dona Ademajt. Dyshohet se ata kanë lëvizur me dy automjete të cilat i kanë ndrruar gjatë rrugës me qëllim për të mos në gjurmët e policisë. Vrasjen e 30 vjeçares dyshohet se organizoi burri i saj na Murseli, i cili pagoi dy të njohurit e vet për eliminimin e saj duke i një gravitje. Të tre autorët e dyshuar janë tashmë në burg në mas arrestit 30 ditore.